kërcënimet dhe linçimet e Serbisë përmes njerëzve të saj në Kosovë ndaj qytetarëve serb janë duke vazhduar. Shumë serb lokal që dëshirojnë të bënë pjesë e institucioneve të Republikës së Kosovës, kërcënohen e linçohen madje publikisht. Serbia këtë fushatë realizon përmes grupeve kriminale në veri, organizatave tashmë të shpallura terroriste nga Kosova, mbrojtja civile e brigada veriore. Madje kjo e fundit publikon emra dhe fotografi të pjestarëve të komunitetit serb që tashmë janë bërë pjesë e policisë e Kosovës, por kush qëndron mbrapa këtyre organizatave? RTK ka raportuar edhe ditë më parë se njëri prej tyre është Radi Sadenovic, personi që fshihet prapa profilit brigada veriore. Nga ky profil në Facebook janë postuar kërcënime të ndryshme për zyrtarët e lartë shtetëror të Kosovës. Denovic është pjesëtar i kësaj organizate. Dyshohet se ka qenë i përfshirë në sulmet ndaj KFOR-it me 29 maj të këtij viti. Mbështetësi kryesor i këtyre linçimeve duket se është presidenti serb Aleksandar Vučić. Madje në një paraqitje Vučić kishte shenjestruar në mënyrë direkte ministrin për komunitetet dhe kthim Nena Drašić dhe zëvendësin e tij. Pas këtyre deklarimeve të Vučićit kishin vërshuar kërcënimet e serbëve dhe të organizatave terroriste ndaj ministrit Drašić. Të tilla kërcënime që vazhdojnë të bëhen i kishin detyruar edhe disa pjesëtar të policisë së Kosovës nga komuniteti serb që të japin dorëheqje. Antarët e Komisionit Parlamentar për siguri thonë se kjo qasje ndaj serbëve të Kosovës do të vazhdojë edhe mëtej. Është pa tolerueshme që policët e Kosovës të nënshtruan një presionit të tillë. Ne inkurajojmë qytetarët e komunitetit serb që të bashkohen policisë të Kosovës. Tani ka ndryshuar një kurs politik i Beogradit dhe si i tillë, ky duhet trajtuar në tavolinën e bisedimeve, do të jetë temë shqetësuese e pengimit të zhvillimit të shtetit të Kosovës dhe kapaciteteve të saj nga vetë Beogradi drejt për drejtë. Namën të pat një lloj patriotizmi artificial të krijuar për listë serbe për ndikime për Beogradi, edhe tash ata i shohin si duhet me i linçu këta ata që e pranojnë shtetin e Kosovës. Ndërkohë në muajt e fundit nga 46 pjesëtarë sa ishin bërë pjesë e policisë së Kosovës, të cilët do të shërbenin në veri të vendit, 7 prej tyre kanë dhënë dorëheqje pas kërcënimit nga grupet kriminale serbe.